Jo është qartë Davina, këto janë shkelje të këto janë shkelje pushtetutë. Ai shërbim këto. Ai shërbim këto mbrojtjes për Motej dhe çfarë rrugë mund të ndjek sot palambrojtëse? Po rruga palambrojtje do të bëj unë nuk besoj që mund të pezullohet, do bëj 6 muaj, 7 muaj dhe do kërkoj pezullimin e do kërkoj bën 2 të 3-ta, do kërkoj pezullimin e edhe pjesat dhe, në kushtet që jemi edhe në pjesat të cilat deputetët e Partisë Demokratike thanë që mos u dorëzo, për mendimin tim ka qenë pjesë e gabuar, për arsye sepse në momentin që të thrasin për të ekzekutuar vendimin dhe ti nuk paraqitesh, epson si epsoi Zoti Berisha që... Jo, nuk ishte, qëllimi ishte që të hiqesh mandati njerë, Zoti Petraj. Nuk ishte qëllimi mos u dorëzo për dhvojtë dëmi njerë. Mandati hiqet në momenti që ke një vendim penal të formës prera, e ishte automatik. Ku ishte vendimi formës prera? Pa ime, vendimi shkutuar... Po ishte, shikoj, pra na, ja, shikoj që par, pak, par, fotit ta mund, vendimi, një sekund, vendimi i shkurtuar, ore, kështu e kanë ligjin, o vëlla. Mirë, o vëlla, ligji është gabim. Ore, po ligji është gabim, o zoti. Tani ne do të flasim që ligji është gabim. Ore, tani një sekond. Unë dhe ti këto po prekim. Tani një sekond. Edhe një herë, ke vendimi penal. Tani është ja të çastëm. Dhe këta e quajnë direkt shkak. Shiko. Ai, shiko çan ndodh. Si kjo është absurditeti i madh. Normalisht, procedura dhe procedura. Ti gjykata për vendim, më përfundon hetimi gjyqësor, konkluzionet përfundimtare, të rihiqet gjykata për vendim pas 10 ditësh. Ndërkohë që kur kthehet pas 10 ditësh, duhet të vijë me vendimin e arsyetuar. Ajo të vjen aty me vendimin, ngelet në fuqi ose ndryshohet kjo dhe dy reshta dhe ti pastaj shkon në burg. Ndërkohë që ti duhet të bësh pezullimin, ndërkohë pezullimin se mund të jesh kesh probleme shëndetësore. E qartë, jeni në ditën lindje në lidhje me këtë çështje. Dhe ata nuk ta bëjnë dhe ne me këtë pjesë duhet të merremi patjetër me gjyqtarët që të hiqen në dhomë këshillimin dhe duhet të kthehen në vendim. Tani lutem, ne kemi ngritur kaq qartë zë. Ka nevojë për shikoj ku është problemi, ai thotë kujtimi. Ka nevojë për një vendim të gjykatave të larta për interpretim të rastit. Ka vendim sekond. Shko ku është problemi? Problemi është shumë i madh. Është më i rëndë se kaq. Ne vetë flasim për atë që me fjalë si ç'është e vërteta. Problemi është pjesa kryesore e procesit është avokati që bën është në përballë gjyqtarit edhe me prokurorin apo në proces. Tani kur ti futesh në jep konkluzionin tënd përfundimtar, pasi ka dhënë prokurori pretencën, konkluzionet e veta, ti futesh dhe bën analizën më të madhe të provave dhe fakteve që i kundërshton dhe kërkon rrethana lecuese e tjera e tjera, i vetë pasi lexon ti ja 20 faqe, 25 faqe, 30 faqe mbarove dhe po, tre kemi për vendim, 3 minuta. E qartë. Ku i dëgjoj, ku i lexoj? E qartë, ku i shqyrtoj? Do të kalojmë në një tjetër çështje. Radio dua ta nisim së bashku në lidhje me ngjarjen e rëndë që ndodhi para pak kohësh në Pogradec, vrasja e Gliprogës, ka pasur zhvillime të tjera. Gjykata e Korçës ka lënë në arrest në burg 3 dëshmitarët, ishin më herët në një mas tjetër sigurie. Çfarë është zbuluar? Në fakt është një ngjarje, gjykimi ka marrë një rrjedh krejtësisht tjetër, sepse tre dëshmitarët kryesorë të vrasjes së Gliprogës në datë 10 gusht nga Denis Meqe kishin një masë para të lirë, ishin në detyrim paraqitje. Kishin detyrim paraqitje, por tashmë ka ndryshuar masa dhe janë në arrest në burg dhe kanë një akuzë zyrtare për veprimet që pengojnë në zbulimin e së vërtetës. Në fakt kanë pasur mundësi të flasë sot edhe me motrën të ndjerit tashmë, por që është edhe me avokatin e mbrojtjes, edhe ka pasur një akt ekspertizë të re, e cila ka zbuluar shkeljet që kanë bërë pikërisht dëshmitarët në mbulimin e ngjarjes dhe të së vërtetës. Çfarë konkretisht? Në rastin e Arjan Manellarit dhe Leonila Gushës, ato akuzohen se kanë lëvizur makinën. Bëhet fjalë për një makinë e cila ka qenë në vend ngjarje në momentin që ka ndodhur konflikti mes tyre, edhe viktima është përplasur o ka humbur jetën. Ato kanë lëvizur makinën dhe mendohet është menduar nga gjykata se janë prishur provat, është prishur skema provave. Skena e vendit të ngjarjes. Avokati mohon diçka të tillë sepse mendon që policia po argumenton me faktin që policia ka kërkuar që të lëviz makinën. Ndërkohë që sa i përket rastit të Voltan Shulkut është më rënd sepse mendohet që është personi i cili ka ndërhyrë në kamerat e sigurisë që kanë fokusuar momentin e sherrit, ai mendohet që ka ndërhyrë në kamerat e sigurisë duke i fshirë ato dhe sipas akuzave që kanë ngritur prokuroria në këtë rast edhe gjykata mendohet se ka futur virus në kartën e memorjes të kamerave të sigurisë, sepse kanë qenë kamera sigurie të cilat kanë qenë me kartë memorie. Jo vetëm për sa i përket lokalit, por edhe për marketin përballë. Këto janë arsyet të cilët është ndryshuar masa e sigurisë për të gjithë dëshmitarët. Deri tani nuk janë marrë sërish në pyetje, të paktën avokati më konfirmoi që i vetmi moment që janë marrë në pyetje ka qenë dita ngjarjes, ndërkohë që edhe nuk janë rimarrë në pyetje për të sqaruar pozitat e tyre. E qartë, avokat, për shkak të agjendës ju do të lëvizni një koment në lidhje me këtë rast?
Kjo ka nevojë për hetim të thelluar për shkak sepse aty janë manipuluar dhe janë fshirë provat. Dhe këta kanë dalë në dritën e diellit që ajo ngjarje ka nevojë për një hetim, goxha të edhe nuk e di kush është prokuror dhe apo gjë që duhet ta shoh, por kjo kërkon një hetim sepse personat të cilët kanë qenë aty, janë prezent, dinë ngjarjen, dinë gjitha rrethana çfarë ka ndodhur dhe fakti që kamerat pra janë fshehur të dhënat nga serveri i kamerave të lokalit. Kanë qenë kamera me kartë memorie, jo me atë server. Dhe makina edhe çfarë kanë qenë aty tregon dhe vërteton dhe një që ka pasur një predispozim nga ata për ta fshehur këtë ngjarje dhe manipuluar dhe provat. Kjo është një gjë që natyrisht i lind është drejt organit procedurës që të vazhdojmë më tepër. Por gjithsesi që është një vrasje me unë nuk dua ta rëndoj se jam avokat, por është një vrasje e cila kërkon të zbardhet jo për shkak të dinamikës ndjeshmërisë që ka në opinionin publik, por si çdo vrasje që duhet të zbardhet patjetër. Avokat, ju falenderoj që ishit në Breaking. Do të ndjekim shkurtimisht një material në lidhje me zhvillimet më të fundit sa i përket vrasjes së Egli Progës, por edhe të akuzuarve dhe kthehemi më pas në studio. Gjykata e Korçës la në fushi masën e arrestit në Burg për tre dëshmitarët e vrasjes së Egli Progës. Në seancën për njohjen e masës së sigurisë, të tre të arrestuarit mohuan të kenë ndërhyrë në serverin e kamerave të sigurisë. Avokatët mbrojtës kundërshtuan kërkesën e prokurorisë për arrest në Burg, duke kërkuar detyrim paraqitje, sepse sipas tyre të proceduarit ishin paraqitur rregullisht para oficerit të prokurorisë gjyqësore gjatë kohës që kishin këtë mas. Pamjet e serverit të kamerave të sigurisë së lokalit të Voltan Shkullakut janë ekspertuar në Bullgari dhe pritet edhe rikthimi i pamjeve që dyshohet se tre dëshmitarët kanë fshirë nga serverat. Arrestimi i Voltan Shkullakut, 40 vjeç, Arjan Manellarit, 55 vjeç dhe Leonida Guçës, 47 vjeç, që do tre banues në Pogradec, u krye pasi gjykata e Korçës ashpërsoi masën e sigurisë ndaj tyre nga detyrim paraqitje në arrest në Burg. Tre personat akuzohen për veprime që pengojnë zbardhjen e së vërtetës, duke mos kallëzuar krimin dhe autorin e tij. Ngjarja ndodhi në 10 gusht të këtij viti, kur Egli Proga ndroi jetë si pasojë e dhunës së ushtruar nga Denis Meçe. Sipas dëshmive, autori dhe viktima kanë qenë në një moment duke pirë së bashku në një lokal. Aty ka nisur debati dhe më pas përleshja fizike jashtë lokalit. Ekspertiza mjekoligjore provoi se 42 vjeçari Proga humbi jetën si pasojë e goditjeve që kishte marrë në kokë, ndërsa pati akuza për policinë e Pogradecit se u përpoq që të fshihte ngjarjen. Mirë, ndoqim edhe materialin, pra ka hyrë në një tjetër rrjedh avokat, cilat janë procedurat që do të ndjek më pas prokuroria? Shikom, pjesa e hetimit mori rrjedh krejt tjetër, pasi në momentin caktuar, edhe pse ndoshta një apo dy ditë me vonesë, u rimblodhën të gjitha pjesët që u monitoruan të gjithë institucionet apo dyqanet apo shtëpit, çfarë kishte zona, u monitoruan nëse kishin kamera mbi kyrse për bizneset e veta. Ajo që të cilën pasi u mblodhën këto element, prokuroria në detyrat që i kishte lënë oficerit të policisë gjyqësore, ishte edhe pjesa e thritjes së ekspertit të policisë shkencore. Policia shkencore ishte me IT-n, pasi kishin marrë gjithë DVR-t ato kamerat.